Open, mirë se erdhët në News 4, ndërruar televizionistët, me sa duket rrjeti social TikTok dyshohet se është bërë përsëri shkak për një tjetër vetvrasje në kryeqytet. Sibora Abedini, nën e një vajze 2-vjeçare, i ka dhënë fund jetës duke u hedhur nga taraca e katit 4 të pallatit ku ajo banonte me qira. Pasi në rrjetet sociale u shpërnda një foto intime se ajo e bërë me një 39-vjeçar. Fillimisht nga policia e Tiranës u raportua se reja kishte rënë nga lartësia, pas pyetjes familjarëve, dëshmive të familjarëve, kyrjes telefonit u arrit në përfundimin se kjo nuk ishte e vërtet, por në fakt komisarët e policisë nr. 5 ka zbardhur ngjarjen dhe cila është ngjarje. Pas verifikimeve të kryera, nga grupi hetimor, policia arrestoi Altin Çoku, një personazh i njohur i TikTokut, i cili duket se ka shtyr drejt vetvrasjes 27-vjeçare në Sibora Abedini. Sonde në Open do diskutojmë për këtë ngjarje të rëndë, e cila nuk është e para e llojit vet përkundrazi. Këto kohë kemi dëgjuar mjaft dhe kemi folur mjaft për histori të ngjashme. Pra, për jetë që pritet në mes për shkak të TikTokut, shantazhit, bullizmit nëpërmjet TikTokut. Do mundohemi të kuptojmë çfarë është kjo që po ndodh, sa frekuente është, cila është e vërteta që fshihet pas këtyre ngjarjeve, a është vetëm Maja Esbergu dhe në fakt kemi një betejë të vërtetë që ndodh në TikTok. Përse shantazhi në rrjetet sociale është përhapur kaq shumë, është një tjetër pyetje që do mundohemi të gjejmë përgjigje sot. Do ta bëjmë këtë me Eugen Beçin, ish kreu i krimeve të rënda, më mbrëmë prokuror. Më mbrëmë më se ju gjeta. Fiona Lala, gazetare, emisioni është njëster, mirë se erdhët. Gentian Romano, avokat, më mbrëmë. Mirë se erdhët. Oriola Pampuri, psikologe, deputet e Partisë Demokratike, më mbrëmë. Më mbrëmë jeni kënaqësi, mirë se erdhët. Në lidhje Skype, Alina Zizaj, drejtori CRCA-s, më mbrëmë. Mirë se erdhët. Besmir Semanaj, ekspert në fushën e informacionit dhe sigurisë, më mbrëmë. Mirëmbrëma. E filloj me ngjarjen, si u vetvraj 27-vjeçarja nga kamza nën e një fëmije 2-vjeçare. Personi që shihni në ekran është 39-vjeçari Altin Çoku, i cili u vu në pranga si personi përgjegjës që ka shkaktuar vetvrasjen e 27-vjeçare Sibora Abedini 2 ditë më parë në Kamz. E reja u hodh nga kati i 4-të i taraces së një pallati ku banonte me qira dhe aktin ekstrem dyshohet se e ndërmori pasi Çoku i publikoi një foto intime. Një ditë më parë u raportua se e reja kishte rënë aksidentalisht, por tashmë ngjarja merr një tjetër kthes. Ky shtetas dyshohet se ka publikuar një foto intime të 27-vjeçares, e cila dyshohet se për këtë shkak është vethedhur nga taraca e katit të 4 dhe si pasojë dëmtimeve të marra ka humbur jetën, njofton policia. Altin Çoku është personazh i njohur në rrjetin social TikTok. Në një bisedë të bërë në këtë rrjet social, ai pretendon se foton ja ka marrë një shok nga telefoni ku ndodheshi në kafe dhe ja ka publikuar ky i fundit. Ajo gota më ka qiu fotot, tu më than mu shive qa foto e kina bom hotel, e në k***mi e ka marrë telefonin, shpeta ka marrë fotot. E në kashku jo, kash përnda militit, kanë hap adresat TikTok-u. Mësohet se 27-vjeçaria ka qenë martuar me një shqiptar të Kosovës me të cilin ka edhe një vajzë 2-vjeçe dhe ishte në proces divorci. Gjatë kësaj kohe, ajo ishte njohur me Altin Çokun. Personazhi i TikTokut është arrestuar për veprën penale shkaktimi vetvrasjes, ndërsa ende po vijohet me hetimet. Policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë si dhe telefonin e sërës që kishte mbetur në taracë, pasi ajo ndërmori aktin e rënd. Dyshohet se 39-vjeçari ka publikuar foto të ngjashme intime edhe kohë më parë dhe po hetohet edhe për një tjetër rast në Laç ku ka shantazhuar një vajzë tjetër. Lala, fillojmë bashkë me dinamikën e ngjarjes. Çfarë ndodhi që detyroi 27-vjeçare në vetvritet? Së pari jeni do duhet kemi kujdes me emrat e personave të përfshirë në këtë histori, të paktën sa i përket vajzës së ndjerë e cila nuk jeton më për fat keq, sepse edhe me fotot e saj sigurisht, sepse duke i shpërndar sa më shumë këto foto, çfarë po bën media, po kthej një efekt bumerang dhe po nxit për fat keq edhe ngjarje të tjera më të rënda. 27-vjeçarja, emrin nuk dua t'ia përmend, jo se ajo nuk meriton të ketë një emër dhe të shkonte në banesën e fundit me nderimet që i takonin, por sepse në rastin konkret është viktimë e bullizmit, e diskriminimit, e sulmeve nga më poshtruese që janë bërë në rrjetin social TikTok. Dhe ne kemi thënë dhe në një emision së bashku më herët që rrjeti social TikTok po bëhet shqetësues dhe po vret sidomos gratë dhe vajzat shqiptare, të cilat me sa duket një pjesë të mirë nuk janë të edukuara sa duhet sa i përket përdorimit të këtij aplikacioni apo nuk janë të ndërgjegjësuara sa duhet
se nuk duhet të kenë në telefonat e partnerve apo në telefonat e tyre foto të cilat janë të papërshtatshme, sepse të nesërmen mund të kthehen në një shkak për vetvrasje, vrasje e tjera me radhë. Çfarë ka ndodhur në rastin, konkret? Vajza, gruaja në rastin konkret, është nënë e një fëmije, ka qenë martuar me një shqiptar të Kosovës, për shkak problematikave që ka patur me të, është kthyer nga Kosova në drejtim të Shqipërisë, në zonën ku ajo banonte ishte bashkë me nënën, vëllain dhe motrën e saj, duke qenë ekstremisht në kushte shumë të vështira ekonomike, në pamundësi për të rritur fëmijën. Nëna e 27 vjeçares shkonte dhe pastronte shtëpinë e autorit të dyshuar për shkaktim të vetvrasjes. Dhe shkonte rregullisht në shtëpi për shkak se ai kishte problematika fizike, po ta shikosh edhe në momentin që policia ka shpërndar pamjet, ishte në pamundësi për të kujdesur për veten e tij. Madje këtë e përdorte edhe si argument në rrjetin e tij social në TikTok, duke thënë që edhe po më arrestuan për vepra penale. Gjyqi kishte precedent më parshëm që unë do t'i them, jo nuk më mbajnë dot më shumë se 3 ditë, sepse unë jam i smur edhe për këtë arsye mund të dal i lirë dhe nuk është se vriste shumë mendjen në këtë aspekt. Çfarë ka ndodhur? Nëna e vajzës një moment i ka kërkuar asaj që shkonte dhe ta ndihmonte atë në pastrimin e banesës së çokut me qëllim që të ishte më lehtë për të kërkuar një tjetër banesë, pra të siguronin bukën e gojës duke pastruar shtëpi të ndryshme ku ata mundeshin për të garantuar jo vetëm jetesën e gjithë familjes, por edhe të fëmijës së mitur. Ka shkuar paguaj vetëm 10.000 lekë të vjetra ajo grua, pra nënë e një fëmije, dhe duhet thënë që ato 10.000 lekësh nuk e ka marrë, pra nuk ka arritur të marrë as mundin e saj. Dhe kjo duhet na shqetësoj shumë dhe do duhet na bëj të reflektojmë shumë si shoqëri, sepse ne flasim në studio sa herë ka ngjarje dhe askush nuk kujtohet për ato gra dhe vajza dënuara, për ato gra dhe vajza që diskriminohen, që bullizohen, që shantazhohen përmes rrjeteve sociale me foto apo me video të ndryshme. Nuk dua të hyj fare rrethanave se si ajo foto është bërë. Pra në praninë të dyve nuk mund të marr përsipër them në sa ata të dy kush e ka bërë atë kishin... foto, si përfundoi tek ai, pra ka informacion për këtë apo jo? E ka bërë ai vet. E ka bërë ai vet, po nuk di të them nëse ato kanë patur një marrëdhënie ose jo, sepse gruaja nuk jeton më, ndërkohë që autori dyshuar i kësaj ngjarje për të krijuar alibi, për sa kohë e ndjera nuk ka më gojë për të folur, për ta sqaruar të vërtetën, ai mund të përdorë të gjitha argumentat dhe alibitë e tij për ta diskriminuar, për ta mbuluar me turp atë vajzë. Në momentin që ka bërë foton, sipas policisë e ka shpërndar tek miqtë e tij, duke treguar që ishte me një partnere të tjera me radhë, dhe kjo foto dhe video ka përfunduar në rrjetin, më falni, foto jo video, ka përfunduar në rrjetin social TikTok. Gruaja e ka telefonuar dhe i ka thënë që duhet ta hiqte atë sepse po i krijonte problematika jo vetëm me familjen e saj, por edhe me familjen e bashorti që kishte më herët, edhe pse ata ishin një proces, pra e paqartë në statusin e vet. Ai ka thënë që unë nuk e kam hedhur, pra për të shmangur nuk e kam hedhur unë, por e kanë hedhur miqtë e mi. Kjo ka qenë një alibi në këndvështrimin tim, por edhe në hetimet që ka bërë policia. Në një moment në gjendje shumë të rënduar psikologjike, vajza është shkëputur nga familja dhe është ngjitur në katin e 4 të Tarracës, të një shtëpie, nëse mund ta them, një shtëpi kuti ku ata jetonin, domethënë 4 të rritur dhe një fëmijë vogël, gati 2 vjeç, dhe është justifikuar duke thënë që unë do të dal për të pirë një cigare. Një moment ajo e ka lënë telefonin aty ngjitur, brenda në telefon janë gjetur gjitha komunikimet ku ajo i përgjirohet që ta heqë atë foto sepse po e shkatronte. Ndërkohë që aty është hedhur dhe për shkak plagëve të marra ka ndruar jetë. Nga kyrja e telefonit të kësaj gruaje 27 vjeçare janë gjetur më pas edhe provat që kanë çuar në arrestimin e personit i cili duhet thënë është një person me precedent të theksuar kriminal, ka qenë i dyshuar për vrasje, po ashtu në për shkak një lidhje të mëparshme ka tentuar të djegë një fëmijë të vogël, vetëm që të shantazhonte partnerin e tij që të mos ndahej. Pra kishte precedent në zonën e Laçit dhe ishte një personazh problematik dhe unë nuk e kuptoj se si ngjarje kisha edhe një herë kishte tentuar të dishte me një partnere të mëparshme që ai ka patur me qëllim që ta mbante të lidhur pas vetes së tij, ka tentuar të djegë një fëmijë të vogël që kishte lidhje familjare me partneren me qëllim që ta shantazhonte atë. Më pas është kapur nga komisariati numër 1 në Mosgabohem me 2 pistoleta. Janë nga këto pistoleta që nuk bën qitje, duhet thënë,
Por që ai justifikohet gjatë gjithë kohës duke thënë që unë nuk rri në burg sepse kam problematika. Ndërsa pak video këtu justifikon për të. Ka një problem shumë të madh. Ka një të kaluar të skeduar. Problematike, të skeduar. Për sa kohë është angazhonte vajzën fjalë? Gruaja kishte ardhur vetëm një muaj e pak ditë më përpara nga Kosova në drejtim të Shqipërisë. Dëgjoj, kanë dëgjuar sot fjalë etiketuese, bullizuese nga të gjitha mënyrat se dëgjoj se gratë po bëjnë foto e tjera me radhë. Gratë nuk duhet shkojnë direkt në kratë e një tjetri. Unë nuk dua fare ta diskutoj këtë pjesë dhe i bëj thirrje gjithkuq që është duhet t'i japim fund kësaj mënyre se si ne i trajtojmë problematikat. Po çfarë ka kjo? Do duhet jo, bën... ta them këtë gjë sepse gjithë secili nga ne e nin pa... do duhet të futet të fuskëmbën në këpucën e asaj gruaje e cila e dëshpëruar shkonte dhe pastronte shtëpitë për 10.000 lekë të vjetra. Ne nuk e dim fare. Me qëllim, dakord, jam nuk e dim fare çfarë ka ndodhur, se çfarë ka mbrapa sa fotë, mbase mund të ishte gjithçka shumë me papastër. Jo, po, e kam në kuptimin që ajo grua është përpjekur dëshpërimisht për të siguruar bukën e gojës dhe për të rritur fëmijën e saj të mitur. Sot ajo nuk jeton më dhe ne të gjithë jemi nga pak fajtor. Për mënyrën se si ne i trajtojmë rastet në rrjetet sociale, për mënyrën se si shqiptarët bëjnë nëse përdorin një fjalë, domethënë, mund të kënaqen edhe epshet e tyre duke parë foto të tilla, por askush nuk merr mundimin ta denoncojë këtë foto, që është e papërshtatshme, t'i bëjë një report, pra të përpiqej që ta minimizojë dëmin që shkaktohet, por të gjithë shikojmë, dakord, kjo është një foto se në fund fare vetë ka bërë, jo, nuk është ky problemi që ne duhet trajtojmë. Sot duhet të ndërgjegjësojmë shoqërinë shqiptare se sa e rrezikshme është të kesh foto të papërshtatshme në celularin tënd. Apo në celularin e një personi tjetër, se sa e rrezikshme dhe sa problematike është përdorimi sidomos i rrjetit social TikTok, dhe se sa e vështirë është për të hequr përmbajtje, është rasti i dytë i dokumentuar sipas autoriteteve shqiptare që shkaku determinant është TikToku. Dhe ne nuk e dim se sa mund tjeti përhapur ky fenomen shqetësues dhe ne nuk e dim... Vekë se sa vjeçarja, se sa... bërë informacionet që ke në një denoncim vetë për këtë rast? Eni, unë ju thash që ajo ishte një vajzë e cila po kalonte një traumë. Jo, se kjo tregon edhe një herë mungesën e besimit që është ke institucionet, ë? Jo, nuk besoj që ka të bëjë me mungesën e besimit të institucionet, se sa ka të bëjë me një grua të dëshpëruar, e cila po kalonte një traumë për shkak të konflikteve që kishte me familjen. Nuk e di nëse mund ta quaj ish bashkëshort akoma sepse ishin në proces divorci, e cila ishte larguar nga shtëpia e tij dhe ne nuk e dim me sa informacion mora nga zona e Bulqizës, sepse është nga zona e Bulqizës. Kjo vajzë është martuar me mblesëri, pra e kanë quar atje dhe kanë thënë do martohesh me këtë sepse ky është fati jot dhe këtu sure. Baron jeta jote. Për këtu rezervohem sepse do më duhet të pyes, nuk kam arritur dot të kontaktoj pjesëtarët e familjes. Kam tentuar ditën e sotme të kenë një kontakt me nënën, por nëna ka qenë në gjendje shumë të tronditur dhe ka qenë shumë e rënduar psikologjikisht, në pamundësi për dhënë shpjegime për çfarë ajo dinte dhe që mund ta ndihmonte grupin e hetimit, por ama di një gjë, që nëna e 27 vjeçare së vetvrari ka bërë thirrje policisë dhe këtë e them me përgjegjësi të plotë që ju lutem mos e lejoni këtë person të dalë nga burgu sepse ai vajzën time e dërgoi drejt vretvrasjes dhe la një fëmijë jetim, por nuk dua që kjo të ndodhë, nisur edhe nga precedente më parshme. Më shqetëson thot fakti, thot gruaja e cila ju thash është nën efektin e ilaçeve qetësuese sepse ka patur problematika shëndetësore, ai thot e përdor këtë smundjen e tij si një alibi që të nesër me ndo dalë dhe do t'a kryje sërish këtë gjë. Tani do t'a ndjekim malibin e Altin Çokut dhe do vazhdojmë të flasim. Sigurisht që humbja jetës e se gruaja është skandaloze, pa pranushme, pa mendushme. Por imagjironi që pas universitetit e saj është një fëmijë që do të rritet gjithë jetën pa nën. Te bara e këtë krimi vazhdon. Shohim pak alibin e Altin Çokut. Maksimumi 3 ditë burg bërë se kam letrën si s'mon më ndërë. Po, kam dokumenta të shok, unë jam budal, dokumenta të da.